kriminale në Shqipëri janë aq shumë të mirë organizuar dhe janë aq shumë hapa para shtetit, sa që po të shikosh një pjesë të mirë të krimeve i kanë bërë nëpërmjet zhdukjes së personave dhe nëpërmjet vrasjes me telekomandë, me mina, me bomba, me tritol. Pse? Sepse për pas në gjurmë. Po. Sepse këto lloj ekzekutimesh nuk lënë gjurmë. Megjithatë, nuk ka vepër penale që nuk lënë gjurmë, siç Fredi e tha që unë nuk e di këtë që këtë historinë, po, këtë version që natyrisht kam frikë që të dhe rrasin se dëshmitar nga e ka dëgjuar këtë. Në trem. Jo, kam me dhe vetë. Por du të them që këto janë shumë të sofistikuar. Ka shpresë për drejtësi? Ka shpresë për drejtësi. Ka shpresë për drejtësi në qovë se ne gjithë si popull e mbështesim spakun. Sot e vetë një shpresë për goditin e këtyre grupe kriminale është spaku dhe shërbimet e uja pra partnerët tanë ndërkombëtar, Bashkimit Evropian. Pse e them? Sepse në qovë se spaku, janë njerëz dhe ato të spaku. Edhe ato kanë familje, kanë fëmijë, jetojnë në Shqipëri, janë në presionin e krimit, dhunës, pushtetit. Në qovë se ne si shoqëri e mbështesim spakun, por dhe edhe partnerët tanë jap një mbështetje, një support politik dhe sigurisht duke i dalë për balë shtetit, sepse thash, ne sot kemi garanci. Shtetin të implikuar. Pra ne nuk mund presim nga shteti që ta mbështesë spakun. Duhet shoqëria ta mbështesë spakun. Dhe partnerët tanë, pse e them, sepse nuk është vetëm një olkion bistri. Janë shumë olkiona në policinë e shtetit. Fatkesisht, ashtu si që ka shumë policë të ndershëm, punëtorë, të cilët me të vërtetë duan vendin e tyre, duan që Shqipëria tjetë e sigur, sepse jetojnë këtu, po ka shumë të tjerë të cilët janë të lidhur. Pse janë të lidhur? Sepse kanë depërtuar grupet kriminale të drejtues të policisë. Pra, thashë që në fillim, emrojnë... Influenca, pagesa... Para, emrime, emrojnë ministrin, emrojnë drejtorin e policisë, emrojnë shefin e komisariatit. Unë kam dhana dhe kam biseduar, kam thënë edhe herë tjera, di në një rast që ka ndërhyrë tek ministri për të emruar një shef, e di personalisht vetë. Ama ku shkuan, si përfunduan, do të përfundojnë, por ne duhet ta mbështesim spakun. Unë personalisht e vlerësoj shumë punën e spakut dhe sidomos në këtë rast bashkë me partnerët ndërkombëtar kam besim që në qovë se ne si shoqëri e mbështesim, me të vërtet që du të mbështesim, sepse Shqipëria për mosh në rrezik nga grupet kriminale. I jemi në një situatë pa dash të politizoj shumë të rënd dhe kjo ka bërë që ne Shqiptarët të largohen për ditë, sepse Shqiptarët jam cumë hangre dhe bukë thatë, vetëm du në tjenë të sigurët. Por që ndodhë, edhe vetë shoqëria këtu që kanë gjelur, ka ngellë një pjesë shumë të pasur, që një pjesë e këtyre kanë ardhur edhe nga bota e krimit dhe janë bërë biznesmen, dhe një pjesë shumë e varfër, të cilët këta të varfrit punojnë gjithë ditën për të siguruar bukën e gojës, dhe nuk i bje menja për të reaguar, për të protestuar. Këta të pasurit një pjesë shantazhohen, sepse jo gjithë biznesi është i ardhur nga krimi, pra ka biznesmen të cilët me të vërtetë e kanë kryuar me mund, me djerës punën e tyre, por shantazhohen nga këto grupe, dhe sa shpenzojnë... Po, gjobëvënje, shantazhe... Po, sa shpenzojnë këta biznesmen për të rujtur me bodyguard edhe duke dhënë dhe gjopa, pra paguajnë gjopa. Pra ne po të them që jemi një situatë që ne duhet të mbështesim. Duhet të futemi në shinat e shtetit ligjor.